Zonja dhe zotrin, përshëndetje, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e Panorama Televizion. Vjojmë njërë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Një incident mjaft i rëndë ka ndodhur në komunën e Leposaviçit në veri të Kosovës, aty ku tensionet janë rritur ndjeshëm gjatë orëve të fundit. Makina e televizionit Panorama që ka raportuar të gjitha zhvillimet atje është goditur me gurë dhe tulla duke rrezikuar edhe jetën e stafit që kishte udhëtuar në veri të Kosovës. Një incident mjaft i rëndë ka ndodhur në komunën e Leposaviçit në veri të Kosovës, aty ku tensionet janë rritur ndjeshëm gjatë orëve të fundit. Makina e televizionit Panorama që ka raportuar të gjitha zhvillimet atje është goditur me gurë dhe tulla duke rrezikuar edhe jetën e stafit që kishte udhëtuar në veri të Kosovës. Një grup të rinj të maskuar kanë qelluar dhe thyer xhamin e përparim të mjetit në kohën kur shoferi ndodhej brenda tij. Vetë shoferi Xhevdet Lika tregon momentet e tmerrit të përjetuar nga gjuajtjet në drejtim të mjetit. Në momentin u porrija makinë po të prishja ty që të marrosh intervistën, erdhën nga krau majt 5 ose 10 veta mund të ishin me mask, moshare, edhe të dyja makinat, si makinën tonë, News 24, si makinën si e njëri dyshin, që do të dhe gazetarët, mrena, edhe operatorit, dhe shoferi nga goditën. Ne mund, prenda mundësive, mund të largohemi me nga kjo vendngjarje. Ato nuk rreshin gjujtin gura, tulla, ishin forca shumë shkatrimtare. Ju thasht, ju lutem, please, ato nuk merrin vesh, vazhdoni duke na gjujtë breve nga mrapat katë siç ishin. Vetëm gjurin me gura parështu. Kjo ngjarje ndodhi për pak sekonda. Gazetari Osman Stafa nga Leposaviçi tha se pavarësisht se njoftuan policin, ajo nuk u paraqit për të marrë dëshminë e stafit të medias nga Shqipëria. Kolegët e televizioneve të Kosovës më raportojnë se nuk është shumë larg nga këtej, për të paktën deri tani, teksa po bëhen disa minuta nga kjo ngjarje, nuk kanë ardhur, nuk kanë mbërritur, nuk dim arsyen sepse dhe shumë e vështirë tashmë për të lëvizur me këtë mjet, duke qenë se xhami është thuajse jashtë funksionit. Serbët kanë sulmuar në tërësi automjetet e mediave nga Kosova dhe Shqipëria. Panorama Televizion dhe News 24 kanë raportuar prej më shumë se 48 orësh situatën në veri të Kosovës, e cila u tensionua pas betimit të kryetarëve të rinj shqiptar të komunave me shumicë serbe. Pas përkeqësimit të situatës në veri të Kosovës, NATO ka vendosur të dislokojë trupa shtesë në rajon si përgjigje ndaj trazirave të serbëve që lan pas 30 pjesëtar të KFOR-it të lënduar. Nga ana tjetër, Beogradi zyrtar ka ripërsëritur kërkesat e listës serbe për të ndaluar protestat. Pas përkeqësimit të situatës në veri të Kosovës, NATO ka vendosur të dislokojë trupa shtesë në rajon si përgjigje ndaj trazirave të serbëve që lan pas 30 pjesëtar të KFOR-it të lënduar. Më anë të një reagimi, NATO thekson se ka marrë vendim për angazhim të forcës operacionale rezervë për Ballkanin Perëndimor, e cila ka qenë në gjendje gatishmërie. Ndërkaq, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg konfirmoi se do të shtojnë 700 forca të tjera në terren. Pjesëtar të KFOR-it janë përleshur të hënën me protestuesit serb në Zveçan, të cilët kanë kundërshtuar hyrjen e kryetarit të ri shqiptar në ndërtesën komunale. Proteste së martës ishte më paqësore, por tensionet të orkestruara nga lista serbe vazhdojnë të jenë të larta. Ky grupin politik i mbështetur nga Beograd i zyrtar u bëri thirrje protestuesve të martën që të ndërpresin protestën e tyre paqësore, siç i konsideron për të vijuar të mërkurën. Ndërsa tensionet vazhdojnë, serbët kanë lëshuar edhe simbole nëpër automjetet e qelluara dhunshëm duke vendosur shkronjën Z, simboli i pushtimit rus të Ukrainës me veturat e policisë së Kosovës dhe të KFOR-it. Ndërkohë, shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka përshëritur qendrimin e Beogradit se kryetarët e rinj shqiptar të komunave në veri të Kosovës duhet të largohen nga ndërtesat komunale dhe se policia e Kosovës duhet të largohet nga veriu i vendit, kërkesa këto të parashtruara më herët nga lista serbe. Petković tha gjithashtu se incidentet e 29 maj do të mund të parandaloheshin nëse KFOR-i do të përmbushte mandatin e tij që t'i parandalonte kryetarët e paligjshëm, siç tha ai, se dhe anëtarët e forcës speciale, duke u referuar njësiteve të policisë së Kosovës. Serbët janë të vendosur për të mbrojtur të drejtën e tyre për të jetuar dhe mbijetuar në Kosovë, dhe Serbia do të vazhdojnë të jetë në mbrojtje të tyre për të ruajtur paqen dhe stabilitetin e provincës dhe rajonit, tha midis të tjera Petković pas takimit me ambasadorët e Francës dhe Gjermanisë në Beograd. Ambasadori amerikan në Kosovë paralajmëroi qeverinë e drejtuar nga Albin Kurti që të ulë tensionet në veri të vendit. Sipas tij, anulimi i stërvitjes Defender Europe 2023 është vetëm një hap i parë i ndërmarr, duke theksuar se vendimi për instalimin e krye komunarëve ishte ndërmarr pa konsultim me ta.
Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Havenier, tha se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar me Shtetet e Bashkuara për veprimet e ndërmarra në veri dhe për këtë arsye ka pasur edhe pasojën e parë. Stërvitjet Defender Europe 2023 kanë marrë fund për të. Sot nuk ka pasur aktivitet për Defender Europe 23 dhe nuk do të ketë. Për Kosovën ato stërvitje kanë marrë fund, tha Havenier, duke i referuar stërvitjes më të mëdha ushtarake të aliatëve të NATO-s në rajonin e Ballkanit. Ne kemi kërkuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të marrë pa drejt ulis të tensioneve në veri. Ai nuk u është përgjigjur këtyre kërkesave dhe ne jemi duke analizuar se cilat do të jenë veprimet tona të tjera, shtoi ai. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara kanë dy kërkesa për qeverinë e Kosovës. Së pari të mos insistojë që kryetarët e komunave të punojnë nga ndërtesat komunale dhe së dyti të tërheqë zyrtarët policor nga tri ndërtesat e komunave në veri. Ne besojmë se prezenca e policisë së Kosovës në ndërtesa të cila ka hyrë me forcë është tetë sfiduese, prandaj kemi kërkuar qeverisë që të tërheqë policinë nga këto tri ndërtesa. Ai duke shprehur bindjen se këto veprime do të ndihmonin në uljen e tensioneve. Në takimin me gazetarët në Prishtinë, Avenir foli edhe për disponimin aktual të Shteteve të Bashkuara ndaj Kosovës. Më duhet të them se në këtë moment SBA-ja nuk ka shumë entuziazëm për të reaguar ndaj disa interesave të Kosovës, siç është angazhimi me vendet që nuk e njohin atë apo puna aktive për të avancuar Kosovën në rrugën e euroatlantike. Ai, ambasadori, shtoi se ulja e tensioneve do të kthente vëmendjen tek zbatimi i plotë i marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbis dhe për këtë palët kanë rënë dakord në muajin mars. E pyetur nëse vendimi i Serbis për rritjen e gatishmërisë luftarake të ushtrisë përbën kërcënim për Kosovën, ambasadori amerikan tha se nuk është kurrë shenjë mirë që shtetet fëqinje me të cilët marrëdhëniet janë të tensionuara të mobilizojnë forcat e tyre. Situata e tensionuar në veri të Kosovës ka bërë që Bashkimi Evropian të planifikojë takim urgjent mes Kurti dhe Vučić. I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, po bën përpjekje për një takim ad hoc në Bratislavë të Slovakisë. Bashkimi Evropian planifikoi një takim urgjent mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić pas tensioneve në veri të Kosovës. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, është duke bërë përpjekje që të organizojë një takim ad hoc mes dy liderëve. Takimi mes kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić po përpiqet të organizohet në Bratislavë të Slovakisë, ndërsa referuar burimeve diplomatike. Kjo është një ide dhe një përpjekje dhe se ende nuk ka konfirmime nga palët nëse janë të gatshme për një takim të tillë. Kryeqyteti Slovak është përmendur se vendi mundshëm ku do të mund të takohet Kurti dhe Vučić, për shkak se të dy janë të ftuar të marrin pjesë në konferencën për siguri globale që po zhvillohet në Slovaki. Prania e Kurti dhe Vučićit si dhe Lajçakut në këtë konferencë është parë si mundësi që të organizohet një takim i përbashkët të tyre, por në orët e pasdites së të martës kreu i shtetit serb tha se refuzonte përpjekjet e diplomacisë evropiane, duke anuluar vizitën dyditore në Bratislavë për të qenë sipas tij me popullin serb. E anulova udhëtimin në Bratislavë dhe qëndrimin tim dyditor në kryeqytetin e Slovakisë, sepse për mua është më e rëndësishme të jem me njerëzit e mi dhe sot do të vizitoj ushtarët tan, heronjë tan, mira prej tyre që janë të dislokuar në vendet më të rëndësishme, tha Vučić në një video të postuar në llogarinë e tij në Instagram. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić priti në takim ambasadorët e vendeve të Kuindit, SBA-s, Britanisë së Madhe, Francës, Gjermanisë dhe Italisë, si edhe kreun e delegacionit të Bashkimit Evropian në Beograd. Në takim mori pjesë edhe ministri i Mbrojtjes së Serbisë Miloš Vučević dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Serbisë Milan Mojsilović. Vučić u takua edhe me ambasadorët e Rusisë dhe Kinës. Takimet vinë një ditë pasi protestues serb në Zveçan u përplasën me ushtarë të KFOR-it. Dhjetra të plagosur u raportuan në të dyja anët. Protestuesit në këtë komunë, ashtu si edhe në dy të tjera, Zubin Potok dhe Leposavić, protestuan kundër kryetarëve të rinj shqiptar të dalë nga zgjedhjet e jashtëzakonshme të prillit. Qeveria e Kosovës ka fajsuar Beogradin për dirigjimin e turmës ekstremiste në veri të shtetit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj dënoi tensionet në veri të Kosovës dhe dhunën ndaj trupave paqëruajtëse të KFOR. Begaj shprehet se asnjë pretekst nuk mund të përdoret për të penguar zbatimin e plotë të marrëveshjes së Brukselit dhe Ohrit, ndërsa u bën thirrje autoriteteve në Kosovë që të tregojnë maturi gjatë kësaj periudhe të tensionuar. Dënoi ashpër keq përdorimin e popullsisë serbe të veriu të Kosovës dhe dhunën e papranueshme ndaj trupave paqëruajtëse të KFOR në Kosovë. Askush nuk mund të vendosë në pikpyetje sovranitetin dhe integritetin e Republikës së Kosovës, si dhe të drejtën e saj për të ndërtuar e konsoliduar institucionet demokratike dhe multietnike.
por gjithashtu i përsëris publikisht thirrjen time vëllazërore autoriteteve kosovare për më shumë durim e maturi dhe sidomos koordinim të ngushtë me partnerët tanë, përfundon reagimin presidenti Begaj. Deputeti demokrat Ervin Saljani thot se opozita nuk duhet të jetë qaramane, vetëm se humbi vendoret e 14 majt, por të ringrihet për t'i bërballë regjimit Rama. Për Panorama Televizion ai tha se rikthimi në pushtet i PD-s nuk mund të realizohet përmes krijimit të forcave të reja. Institucionet pa diskutim që bën... Por deputetin demokrat Ervin Saljani opozita nuk duhet të vajtoj për humbjen e zgjedhjeve vendore të 14 majt, por duhet të ringrihet për t'i bërë ballë regjimit. Në studion e Panorama Televizion, Saljani tha se në rast se vihet kështu, atyre opozita do të mbetet në vend numëro. Pa diskutim që zgjedhjet në Shqipëri, për fat keq, nuk janë një fest demokracie, por janë një apo shihen për shkak se ishe regjimi kështu si një luft për të marrë pa tjetër gjithçka, nga ana tjetër duhet që të ketë përballje ato zgjedhje siç u bën disa zgjedhje në fakt që Edi Rama dhe regjimi, se kur thuhet regjim duket sikur është një term po themi vetëm pejorativ për ta dëmtuar, por në fakt thash regjim në çdo dimension dhe në të gjithë tiparat që ka një regjim, ku përpiqet të mbysë dhe të kontrollojë të gjithë institucionet, kur nuk ka parim check and balance, ku institucionet shtetërore që duhet bëjnë kontrollin edhe balancën e pushtetit përdoren nga shteti ku partia shtet kontrollon gjithçka dhe sipas Saljanit demokratët kanë potencialin që të rikthehen në pushtet shumë shpejt pa qenë nevoja për krijimin e forcave të reja. Turpi i opozitës janë drejtuesit e saj. Pa njerëzit rezistojnë në kushte ekstreme, duke mbajtur presion, duke mbajtur gjoba, duke luftuar për bukën e gojës në shumë raste, duke i larguar nga puna, duke i goditur tek fëmijë, duke i larguar fëmijët jashtë. Në këtë sens, them që duhet të jetë gjithë secili gjërë për të bërë të mundur një bashkim të opozitës, pa diskutim që unë mendoj që do të shkohet drejt asaj rruga. Edhe për shkak të presionit që po bëjnë demokratët, besoj që do të shkojnë drejt logjikës së uljes dhe të gjetjeve të rrugës së zgjidhjeve në këtë situatë. Duhet parë tek të gjithë personalitetet e tjera të së djathtës për të gjetur zgjidhje dhe pa diskutim për të bërë bashkë. Këtu flasim vetëm se kush do të jetë ai që tërheq karrocën. Se i përket raportit të Parlamentit Evropian ku kritikonte qeverinë shqiptare për regresin e lirisë së mediave, ligjvënësi demokrat tha se Rama nuk i do kundërshtar, ndërsa theksoi se për herë të parë kryeministri nuk ka marrë asnjë urim nga faktori ndërkombëtar. Duhet të themi kështu siç është, pra jo vetëm që nuk është demokraci funksionale, por nuk ka demokraci. Nëse kryeministri vendos edhe pas edhe sot që kishte reagim, që të godas grupin tuaj mediatik, do të bëj për shkak se e shef si kundërshtar po themi linjën editoriale. Nëse kryeministri vendos që këto zgjedhje duhet përdor policinë e shtetit, banda, krim, para etj., i përdor edhe nuk ka pengesa. Ka dhe një element tjetër që nuk është vënë shumë po themi theksi dur, por herë të parë nuk shoh që të ketë një urim për kryeministrin e Shqipërisë. Fitoi zgjedhjet, fitoi në thonjza nga faktori ndërkombëtar. Kryeministri Edi Rama ka planifikuar ndryshime për misione diplomatike të cilve u mbaron mandati. Mësohet se ish deputeti socialist Ervin Bushati pritet të shkojë ambasadori i Shqipërisë në SBA, ndërsa ish deputetja socialiste Vasilika Hysi dhe Fatë Velaj pritet të marrin detyre të reja si diplomate në OKB dhe Austri. Qeveria shqiptare ka gati emrat e ambasadorëve të rinj të Shqipërisë që do të marrin postet e tyre në përfundim të mandateve për misione diplomatike. Kryeministri Edi Rama ka planifikuar ndryshime të rëndësishme në diplomaci me një listë me emrat të bashkëpunëtorëve të tij të vjetër dhe të rinj. Në disa vende kyçe të përfaqësisë diplomatike, ish deputeti i Partisë Socialiste Ervin Bushati pritet të zëvendësojë ambasadoren Floreta Faber në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dy ish bashkëpunëtorë të tjerë të kryeministrit do të përfaqësojnë Shqipërinë në OKB dhe Vjenë. Ish nënkryetaria e kuvendit Vasilika Hysi si do të drejtojë misionin e përhershëm të Shqipërisë pranë zyrës së Kombeve të Bashkuara në Gjenevë, ndërsa ish deputeti socialist Fatë Velaj do të drejtojë diplomacinë shqiptare në Vjenë. Ish ministri i mbrojtjes në qeverinë e Fatos Nanos Ilir Gjoni, i cili më herët ka qenë ambasador në Zvicër, mësohet se është propozuar të shkojë si ambasador i Shqipërisë në NATO. Një emër si diplomat, kryeministri ka menduar edhe për gazetarin dhe analistin Mustafa Nano, i cili është propozuar për të qenë ambasador i Shqipërisë në Zvicër. Në Emiratet e Bashkuara Arabe, vendi lënë bosh nga Ermal Dreda që u zgjodh kryebashkiak i Vlorës,
pritet të zihet nga Ridi Kurtezi. Aida Sakiqi, ambasadore Shqipërisë në Holandë, pritet të emërohet ambasadore në një tjetër shtet të Bashkimit Evropian, por deri më tani nuk dihet se kush do ta zëvendësoj. Emrat e rinj që do të përfaqësojnë misione diplomatike pritet të kalojnë në presidencë për t'u zyrtarizuar. Kujtojmë që kryeministri Edi Rama ka takuar më herët edhe presidentin Bajram Begaj për zëvendësimin e ambasadorëve, për shkak se një pjesë e madhe diplomatëve vazhdojnë të ushtrojnë funksionin e tyre në tejkalim të mandatit. Akademiku Artan Fugaj është drejtuar me një letër kryeministrit Edi Rama ku i kërkon refuzimin e propozimit të Ministrisë së Arsimit për shkrirjen e Akademisë së Studimeve Albanologjike. Sipas tij, propozimi është i formuluar keq. Akademiku Artan Fugaj është drejtuar me një letër kryeministrit Edi Rama në lidhje me projekt vendimin e qeverisë të formuluar nga Ministri Arsimit që parashikon shkrirjen e Akademisë së Studimeve Albanologjike në njësi brenda strukturës së Akademisë së Shkencave. Pasi i përmend 10 arsye se pse nuk duhet të miratohet VKM, Fuga thotë se është shpresplot se kryeministri do refuzojë propozimin. Ndodhi marrëzia radhës, ashtu siç ka krye veprime dhe ka nxjerr VKM për të nxjerr njerëzit nga shtëpitë e tyre, ashtu po bën tani. Ka një lloj palishmërie sepse ligji përcakton se kur institucionet nuk përmbushin veprimtarinë, atëherë qeveria mund t'i mbyll. Ndërkohë që shohim se nuk ka asnjë kriter, por duan ta bëjnë studiuesin pjesë të akademisë part-time. Është në rrezik kërkimi shkencor, pavarësisht të gjitha këtyre rrethanave kundërshtuese, jam i bindur se ju do ta refuzoni atë tekst VKM dhe relacionin që shoqëron, jo më ta firmosni. Atje sipas asaj që intuita më thot, duke mos pasur asnjë argument të vlefshëm, nuk do të jetë forca që ta bind vullnetin tuaj për të kaluar pendën tuaj mbi të. Asnjë argument, fare. Është i gjithë i kopsitur keq, dhe në përmbajtje dhe në formë, nga në punës që qëndrojnë larg albanologjisë. Për të mos thënë, i ikim prekohësh shkencës dhe dijes. A i theksoj se nëse rektorët, lektorët dhe studentët do të lejojnë mbyllin akademisë së identitetit shqiptar nga ministra Evis Kushi, atëherë do të jetë një ditëzije për lirinë akademike, lirinë politike dhe kërkimin shkencor në vënd. Shoqëria civile ka dalë kundër shkrirjes së Akademisë së Studimeve Albanologjike. Në një deklaratë për mediat pas takimit me rektorin e Albanologjisë, qendresa qytetare e cilsoi marrëzi të radhës vendimin e qeverisë. Qendresa qytetare kundërshton planin e qeverisë për shkrirjen e Akademisë së Studimeve Albanologjike, pasi zhvillua një takim me rektorin e Akademisë së Albanologjisë. Në një prononcim për median, ata e cilësua një marrëzi të radhës duke theksuar se kjo nuk është një luftë mes shkencëtarësh, por luftë për institucionet e pavarura. Ne kemi parë se si bien godina, sot po shikojmë se si të bien më të mençurit, më të zgjuarit e vendit për të kaluar nga sisteme autonome, të cilat në fakt kjo qeverisje me reformën e arsimin e lartë na ka treguar se autonomia është forma më e mirë dhe ne i kemi lënë të lirë këto institucione. Ky institucion e gëzon autonominë. Nuk ka arsye të mos pyetet, nuk ka arsye që në një moment, një vit më parë, ministrja të deklaroi se ky është një institucion ekselent, dhe sot po e njëjta ministre tregon se si për një draft të porositur të vijë dhe ta marr këtë institucion dhe ta bashkoj me një institucion tjetër të pangjashëm, as në strukturë, as në formë, as në produkt. Ndërkohë, një tjetër aktivist nga qendresa qytetare e konsideroi këtë një marrëzi të radhës nga ana e qeverisë, që pas qytetarëve përzën nga vendi edhe akademikët. Ndodhi marrëzia e radhës. Marrëzia e radhës nga ana e qeverisë, ashtu siç ka kryer veprime dhe ka nxjerr VKM për të hequr njerëz nga shtëpitë e tyre, ashtu bëri dhe në lidhje me projekt vendimin që do të mbylli Akademinë e Studimeve Albanologjike dhe do t'ja bashkëngjisë atë Akademisë Shkencave. Nga ana ligjore ka një lloj palishmërie për shkak se ligji për arsimin e lartë përcakton qartë kur institucioni publik, në këtë rast akademia, nuk përmbush kushtet dhe nuk plotson kriteret për ushtrimin e veprimtarit të saj, atëherë mund ta bëjmë mbylljen e këtij institucioni. Aktivistët e qendrës qytetare u shprehën se është në rrezik kërkimi shkencor në Akademinë e Studimeve Albanologjike. Qytetarët shprehen kundër rritjes së pagës për deputetët dhe ministrat. Për Panorama Televizion ata shprehen se fokusi duhet të ishte tek qytetarët dhe tek pensionistët që nuk përballojnë dot jetesën. Kryeministri Rama paralajmëroi rritje pagash për administratën para fushatës, por pas miratimit të projekt ligjit, ata që përfitojnë më shumë janë deputetët dhe ministrat. Kjo duket se ka krijuar pakënaqësi te qytetarët. Nuk ka bën mirë për ngritjen e rrogat aty në administratë, sa i votat nga populli e merr. Ne duam pensionistat të ngren rrogat. Ne kemi më shumë probleme. Jena mësu, kena më imunitet me këtë, a kupton?
Po mori imunitet? Mori imunitet. Si me virusin, si me kryeministrin. As pak. Pse? Niveli shumë i ulët i jetesës. Shumë i ulët, shumë i po, as një qik. Pse? As një qik, rogat e shumë, qmimet një qelë. Zdo dit ngrien. E qërë dhe shumë, qërë kënesi ka popullit. Me thonë drejtën tani, ai ndështë jeshi gnaqë, ndështë jeshi pa gnaqër, ai që të thotë e mendje vetë. Ne nuk kemi qërë shumë, ne jemi tani më shpresë të Zotit. Shumë pa kënaqë. Unë nuk pito t'i kafe në Tiranë. Se i kafe në Tiranë tu është 900 lekë. Ata kërkojnë që të rritet pensioni pasi çmimet janë të papërballueshme. Grim. Pas për jetë nuk bëhen asnjë. I kënaqshëm me ato. Sa i do me marr jetën pa kohë. Qytetarët e Tiranës kërkojnë rritje të pagave dhe rritje të pensioneve për shkak të çmimeve të larta. Edhe qytetarët Shkodran, madje edhe ata socialist, dyfishimin e pagave të deputetëve dhe ministrave e konsiderojnë talljen ndaj shtresave të tjera të shoqërisë. Sipas tyre, më parë duhet të rishiheshin rroga dhe pensionet pasi me rritjen e çmimeve nuk po ja dalin dot të plotësojnë nevojat më bazike. Shkodranët e quajnë të gabuar rritjen e pagave të deputetëve dhe ministrave me gati dyfish. Disa prej tyre thonë se më parë duhet ishin ripar pagat e mësuesve, mjekëve dhe pensionet. Maskarat, kjo është një talje, një përbuzje që i bëhet mjekve mësuzve. I kanë imponu me shku me votu për ta. Dhejverit, ka thënë një filozof, qajnë kur dekë slavëpërnari. Ky popull është një popull i slavërum. E mira është që pagat janë apin popullit, e të jasjonë sa ma mirë, ma kërë minimumit jetë 300.000 lek, si për pensionistat, populli për mëndimin tëmë. Ka me vetë gjithmonë i shgënjim. Ata mendojnë për veti, për familjet e veta, për buxhetet e veta, edhe popullit gjithmonë rrin fukara i nënshtrum i pushnon këtë vend. Edhe popullin e rrin, e mashtrojnë, marrin ata që i levërdis aty në edhe në fund i japin shtjelmin. Unë jam pensionist, unë jam mësuese. Për ne pensionistat nuk ka mendu kush për ne. Na kena shumë të nevojshme pensionistat, çfarë del me tanta çmime shtrenjta që janë. Nuk del asesan, e thon drejtë nuk del. Vetëm mos me pas fëmijë shtetit na mbarojnë këto. Unë kam djalin Franc, vajzën në Suedi. Edhe qytetarët me bindje të majta kundërshtojnë miratimin e rritjes së pagës së deputetëve. Një prej tyre thotë se është deputetin e zonës një herë në 4 vjet. Sipas tyre, duhet të ndihmohen personat në nevojë që nuk kanë asnjë të ardhur. Unë për shembull nuk e njoh deputetin tem mlojët e me. Se nuk vjen asnjëherë Shkodër. Ton me vila, me hotele, me zona në Tiranë. E pensionet që janë me 50.000 lek, me 60.000 lek. Drita, ilate, uj, nuk kanë me hangër buk njerëzit, shkojnë më ka zona me mjëllë kalate. Ja ku më në voda tash 32 vjetë, partijë socialiste. Unë për veti nuk do të natë më vodat. Pa shazorën, për menimin dhe më falë se për të thonë se unë asë njëmë socialës kam, a janë fukara, të më lau kanache, menimu fukaraon, a pensionistat. Unë njëmë socialës nga për veti, pa buk rri, që e tash jam të shumë me morë buk e kisha. E pa moralshme. Duhet qiesh në rrallë të parë njerëzit më në nevojë. Atëherë mund të shikosh rritjen kaq për masa. Rritja e pagave të deputetëve me 98% dhe ministrave me 82% u miratua në seancën parlamentare të sejntes me shumicë votash, plot 97. I penduari Henri Kozha i dëshmoi në GKKO lidhur me dy vrasje të regjistruara në Durrës në vitin 2020. Ai akuzon Nureddin Dumanin si organizator të vrasjes së vëllezërve Haxhia dhe atentatet ku mbetën të vrarë Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia. Kozha i tha se për dy krime, Dumani i kishte ofruar 90.000 euro. Ballafaqimi në seancë me të penduarin tjetër Nureddin Dumani për krimet e vitit 2020 u shty me kërkesë të avokatëve.
Dy të penduarit e drejtësis Henrik Hoxhaj dhe Nureddin Dumani u paraqitën të martën në gjykatën e posaçme për të dëshmuar lidhur me dy vrasjet e regjistruara në Durrës në vitin 2020, ku mbetën të vrarë Dorian Shkoza, Angelo Avdia, si dhe dy vëllezrit Besmir e Viktor Haxhia. Henrik Hoxha ka deklaruar se me Dumanin ishte njohur në ditëlindjen e festim Çolit, rreth 6 muaj para vrasjes së Dorian Shkozës dhe Angelo Avdiajt. Para togave të Zeza, Hoxha u shpreh se ishte pikërisht Nureddin Dumani, ai i cili i kishte premtuar 60.000 euro për vrasjen e Dorian Shkozës dhe Angela Avdis, nga të cilat mundi të marrë vetëm 35.000 euro, pasi pjesën tjetër e kishte marrë Elio Bitri. Në lidhje me momentin e krimit, ai ka treguar se ka qenë në sëndiljen e pasme si pasager në automjetin atentatorve, ndërsa Elio Bitri ka qenë në timon. Sapo kishin planifikuar skenarin, ata janë nisur dhe kanë ekzekutuar Dorian Shkozën dhe Angelo Avdian. Pasi kishin kryer këtë vrasje sipas Henrik Hoxhës, ata janë takuar më vonë me Nureddin Dumanin, ku kanë marrë edhe pagesën, por kanë bërë edhe një plan tjetër për vrasjen e Besmir Haxhis. Në gjykatën e posaçme, Henrik Hoxhaj ka dëshmuar të gjithë planin për vrasjen e vëllezërve Haxhia, për të cilën Nureddin Dumani i dha 30.000 euro. Henrik Hoxhaj ka treguar detaje, ku i përfshirë në atentat ishte dhe Klevis Alla, që po monitoronte lëvizjet e Besmirit që kishin në shënjestër, ndërsa për Viktorin, thot se ishte rastësi për vrasjen, ndërsa shtoi se për këtë ngjarje ka qenë i veshur me uniformën e OFL-s që të mos identifikohej. Gjykata e posaçme nga ana tjetër shtyu seancën e përballjes mes dy të penduarve të drejtësisë Nureddin Dumani dhe Henrik Hoxhaj për katër vrasje të ndodhura në Durrës gjatë vitit 2020. Marrja e dëshmisë së Dumanit do të bëhet me 14 qershor në orën 9, pasi avokatët Enver Divës dhe Besian Xhixhos kërkuan të njiheshin me dëshminë dhënë nga i penduari tjetër Henrik Hoxhaj. Redian Raja, i akuzuar i SPAK për atentatin dhe ish prokurorit Arjan Doja, dëshmoi në procesin gjyqësor për konfiskimin e pasurive të ti. A i mhoj të ketë lidhje me automjetin Audi që SPAK i ka sekuestruar Kejvina Kthelës. Redian Raja, i akuzuar i SPAK për atentatin dhe ish prokurorit Arjan Doja, dëshmoi sot në procesin gjyqësor në gjykatën e posaçme për konfiskimin e pasurive të ti. A i u pyet edhe lidhur me sekuestrimin automjetit tip Audi të modeles Kejvina Kthela. Raja mohoj të ketë lidhje me automjetin Audi të Kejvina Kthelës, të sekuestruar pasi SPAK dyshon se i është dhëruar prej ti. Si pas Rajës, me Kejvina Kthelën ka vetëm marrëdhënie miqësie dhe nuk ka kontribuar me para për të. Në lidhje me të ardhurat e ti, Raja tha se kishte 3 klinika stomatologjike dhe se siguronte prej tyre rreth 200 milion lek në vit. Ai deklaroi se asnjëherë nuk ka shpenzuar më shumë se fitimet që kishte. SPAK nga ana tjetër kërkon konfiskimin e një njësie tregtare, dy garazheve dhe automjetit Audi, si të pajustifikuara në burime të ligjshme. Në seancë, Raja tha se në vitin 2016 kishte bërë një kontratë prenotimi për një njësi tregtare dy garazhe dhe se kishte paguar përmes bankës rreth 200.000 euro. Më tej ai ka shtuar se një pjesë të parave i ka tërhequr mbrapsht, për shkak se i duheshin parat gjatë kohës që ai ishte në Kanada. Këto para sipas tij do t'i kthente, po për shkak të arrestimit nuk mundi t'i kthej. Para togave të Zeza, Redian Raja u shpreh mes të tjerar se nuk kujtonte të kishte pasur marrëdhënie kontraktore me një familjar të Elton Çiços në vitin 2016 në zonën e Ishbllokut në Tiranë. Ai theksoi se mund të ketë pasur pacient, pasi ka punuar 6 vite si stomatolog në Tepelen. Që në tetorin e kaluar, prokuroria e posaçme i ka kërkuar gjykatës që të konfiskoj pasuritë sekuestruar në vitin 2021 të Redian Rajës, i akuzuar për atentatin dhe ish prokurorit Arjan Doja. Dër të tjera, SPAK kërkon që shtetit i kalojnë një apartament, dy garaje, dy makina, dy pasurit truall me si përfaqe 30 metrë katror dhe 127 metrë katror, një Rolex, si dhe shuma prej 2700 eurosh. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka shkarkuar nga detyra drejtorin e policisë vendore të Lezhës, Vehbi Bushatin. Vendimi është marrë në 24 maj, por sot u bë i njohur për mediat. Arsyet e shkarkimit janë bërë mosplotësimi dhe mosdorëzimi nga ana e tij të formularit të deklarimit të pasurisë. Gjithashtu, ai nuk ka dorëzuar as deklaratën e pastërtisë të figurës dhe formularin e vlerësimit të aftësive profesionale. Ndaj trupa e vlerësimit pranë agjencisë së mbikëqyrjes policore vendosi largimin e tij nga puna. Vehbi Bushati mund të ankimoj brenda 45 ditësh. Gjykata e Tiranës ka shpallur të pafajshëm Fatjon Muratajn, pronarin një lokali në Don Bosco, ku regjistrua një atentat me armë zjarri mbrëmjen e 13 marsit, ndërko posedues i armëve është dënuar me 7.6 vite burg.
Nga rratia ku ndodhet që prej atentatit në lokalin e tij, Fatjon Murati ka marrë një vendim pafajësie nga gjykata e Tiranës në lidhje me bazën e armëve, çka i jep atij të drejtën televiz lirisht. Ndërkaq pronari i armëve Kristian Gjini është dënuar me 7 vite e 6 muaj burg, duke qenë se i riu ka përfituar gjykim të shkurtuar, ai dënohet me 5 vite. Ndërkohë, dashura e Gjinit Francesca Kolxhexha u dënua me 90 orë punë në shërbim të publikut. Gjykata rrëzoi kërkesën e prokurorisë për dënimin me 3 vite burg të Murataj, pronari lokalit në Don Bosco. Nga atentati me armë zjarre në këtë lokal, mbeti e vrarë një banakiere e pafajshme dhe u plagosën 6 personat e tjerë. Ngjarja ndodhi të dielën e 12 marsit në të njëjtën ditë kur Murataj rezultoi të jetë larguar nga Shqipëria, ndërsa ndodhej në arrest shtëpiak për armët. Më herët Murataj mohoi të kishte pasur DNA për bazën e armëve. Prova e vetme e prokurorisë ajo e gjurmës së gishtit, një prej valixheve, nuk e ka bindur gjykatën e Tiranës duke e shpallur atë të pafajshëm. Baza e armëve u zbulua më 13 korrikte viti të shkuar në kuadër të një operacioni të koduar Ruger, pas arrestimit të Gjinit me armë zjarre në bulevardin Gjergj Firta. Më pas policia ushtroi kontrolle në banesat e tij, në dy apartamente të marra me qira në një kompleks të rezidencial në kryeqytet. Policia zbuloi në të dy apartamente të arsenalin ushtarak që përbëhen nga 7 armë zjarri, 4 silenciator, municion luftarak, lëndë dyshuar narkotike, 2 radio si ato të policisë, dorashka, 7 maska, 1 thik, dokumente të dyshuara të falsifikuara, targa të huaja dhe 2 automjete. Gjykata e Apelit e Juridiksionit të Përgjithshëm ka dënuar me 33 vite burg 58 vjeçarin Sofokli Shani, duke rrëzuar kështu dënimin me burgim të përjetshëm të dhënë më herët nga gjykata e Lushnjës. Gjykata e Apelit e Juridiksionit të Përgjithshëm ka dënuar me 33 vite burg 58 vjeçarin Sofokli Shani, duke rrëzuar kështu dënimin me burgim të përjetshëm të dhënë më herët nga gjykata e Fierit. Ngjarja ndodhi më 4 qershor të vitit 2021. Pas një sherri për arsye banale me pronarin e një lokali për një gotë raki në fshatin Fieri i Ri, Shano kërkoi të konsumonte sërish pije alkolike, por kjo u kundërshtua nga pronari dhe djemtë e tij, të cilët e dhunuan me sende të forta. Debati u agravua dhe më pas Shano shkoi në shtëpi duke marrë një armë zjarre Kalashnikov dhe qelloi me breshëri plumbash në drejtim të 62 vjeçarit, Rakoçorri dhe djalit të tij Kedi Shorri 31 vjeç. Si pasojë të shtënave, 62 vjeçari gjeti vdekjen e menjëhershme, ndërsa djali i tij mbeti i plagosur rënd dhe më pas u transportua në spital ku arriti të mbijetonte. Si autor të dyshuar, policia arrestoi 58 vjeçarin Shanin nga fshati Krutje sipërme, ndërsa sekuestroi armën e zjarrit në të cilin nuk kryej krimi. Sofokli Shani rezulton të keqeni dënuar edhe më herët për vrasje. Para viteve 90, kur ai ishte vetëm 17 vjeç, ka vrarë me thik shokun e tij, krim për të cilin bëri 15 vite burg dhe u lirua në vitin 1992. Një aksident i rënd ka ndodhur në autostradën Lezhë-Laç pranë kryqëzimit të ishullit Lezhë. Dy motocikleta janë përplasur në mes të rrugës. Drejtuesi i njërës prej tyre është lënduar. Mësohet se është në gjendje të rëndë, është dërguar për mjekim më të specializuar në spitalin e Lezhës. Siç duket edhe nga pamjet, një prej drejtuesve të motorëve shpërndante pica. Policia ka nisur hetimet për të zbardhur shkaqjet e aksidentit. Një tjetër aksident i rënd ka ndodhur të kthesa në drejtim të qafës së Muzinës në aksin nacional Jorgucat Kakavi. Janë përplasur 2 mjete, një Volkswagen Kadi në pronësi të Caritas Albania, me drejtues Namik Topullin nga Gjirokastra dhe një makinë tjetër tip Volkswagen, me drejtuese 20 vjeçaren Aleksandra Sulku banuese në Delvin. Të dy drejtuesit e automjeteve janë lënduar dhe u transportuar në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Nga hetimet paraprake dyshohet se 20 vjeçarja i ka prerë rrugën në kthes mjetit të Caritasit, për pasoj u shkaktua përplasja frontale. Bllokohet IPTV privat më i madh në Europë. Në kuadër të operacionit të zhvilluar nga Europol kundër piraterisë, janë bllokuar rreth 300 servera. Aksioni të Interpoli është bashkuar edhe digital, duke identifikuar çdo shërbim pirat dhe duke denoncuar pranë organeve ligjzbatuese në Shqipëri. Në kuadër të procesit të veprimeve kundër piraterisë televizive nga organet ligjzbatuese në Europë, hudhëhequr nga Interpoli, së fundmi është ndërmarrë një fushat gjigante bllokimi në shkallë të gjerë të kanaleve që piratohen nga operatorët ilegal. Fal këtij aksioni të Europolit, në datën 24 maj është bllokuar IPTV, pirati më i madh në Europë, duke bllokuar mbi 3000 servera.
dhe janë arrestuar të gjithë personat përgjegjës. Nga ky operacion janë identifikuar dhe persona që kryen këtë lloj aktiviteti në Shqipëri, por dhe në Ferizaj të Kosovës, Gostivare të Tov të Maqedonisë së Veriut. Po kështu, po kryen dhe investigime të koordinuara edhe me autoritetet ligjzbatuese shqiptare për të ndaluar personat që kryen aktivitetet paligjshme në shërbimet televizive dhe që shesin shërbimet private, duke mashtruar konsumatorët dhe duke shkaktuar evazion fiskal dhe veprën e pastrimit parave. Digitalbi është bashkuar këtij aksionit Interpolit në koordinim dhe me AKEP dhe AMAN për të goditur çdo formë piraterie që cënon programimin dhe interesin publik. Përmes metodave kibernetike, Digitalbi identifikon çdo shërbim pirat, duke denoncuar pranë organeve ligjzbatuese në Shqipëri. Shumë nga kanalet televizive që piratoheshin tashmë janë mbyllur dhe programi tyre është i pamundur të ndiqet përmes këtyre platformave. Digitalbi është angazhuar në mënyrë të pandërprerë në luftën kundër fenomenit të piraterisë, ndaj u këshillon që çdo zgjedhje gabuar, përveç se është dënueshme, do t'ju kushtonte financiarisht dhe nuk do të plotësonte kërkesat tuaja për të marrë programin në cilësinë dhe sigurinë dëshiruar. Për më tepër, këto fenomene cënojnë dhe programimin makroekonomik, pasi janë taksa të munguara në buxhetin e shtetit. Ndaj për të përfituar një program kualitativ, të sigurt dhe me standarde, Digital risjell në vëmendje që t'i drejtoheni vetëm pikave zyrtare dhe të autorizuara kudo në Shqipëri, Kosovë dhe Europë, si dhe të vizitoni në çdo kohë faqen zyrtare digital.pikal, ku do të gjeni dhe ofertat më të favorshme edhe në platformën OTT përmes aplikacionit Digital. Në Shëngjin nga data 15 qershor do të pezullohen ndërtimet dhe nuk do të qarkullojnë mjetet të tonazhit të rënd. Vendimi i Bashkisë së Lezhës ka për qëllim që pushuesit të mos shqetësohen nga zhurma dhe kaosi në trafik. Që pushuesit mos shqetësohen nga zhurmat, në Shëngjin si gjatë sezonit të kaluar turistik, edhe këtë sezon do të ndërpriten ndërtimet. Bashkia e Lezhës ka vendosur që nga data 15 qershor dhe në vijim, në zonën bregdetare nuk do të lejohen të qarkullojnë mjetet të tonazhit të rënd, të cilat shkaktojnë trafik. Nën kryetari i bashkisë Ermal Pacaj thotë se shkelësit e vendimit do të penalizohen. Asnjë aks në zonën turistike nuk do të jetë aksesuar nga mjetet të rënda, betoniere, transportues etj. Përjashtimisht në orët e vona që do të ketë një urdhër të veçantë vetëm për mjetet të cilat operojnë me portin dretar Shëngjin. Asnjë nga kantierët e ndërtimit nuk do të jetë në punë pas 15 qershorit. Nën kryetari bashkisë qaron se zyrtarisht sezoni turistik do të hapet në 3 qershor. Ai tregon masat e marra. Shëngjini është gati për sezonin turistik të vitit 2023. Praktikisht është përmbyllur dje përfundimisht edhe punimi dhe pastrimi i rërës dhe plazhit publike. Normalisht që aksionet e pastrimit ndërmarrë në javën që kaloi, por edhe puna sistematike në javët më përpara ka bërë që thuaj se tash gjithçka është gati. Sa përket pjesës tjetër, kemi të bëjmë edhe me turizmin historik, turizmin religjioz, kemi shumë bujtina të reja që janë hapë. Plazhi Shëngjinit është nga më të populluarit gjatë sezonit veror. Pjesa më e madhe pushuesve që e frekuentojnë janë nga Kosova. Shumë prej tyre kanë bler dhe shtëpi në Lezhë apo Shëngjin. Mjaftuan vetëm 2 oreshje të dendura shiu për të përmbytur 15 banesa në Kuçov. Qytetarët thonë se ju janë dëmtuar orendi dhe elektroshtëpiaket. Shkak është bllokimi i kolektorëve, ndërsa në disa fshatra janë përmbytur rreth 150 hektar të mbjella me grur. Banesat e 15 familjeve të lagjes 1 maj të Kuçovës janë përmbytur nga reshjet e dendura të shiut dhe breshërit që ran pas ditën e së Dëmet në orendi dhe elektroshtëpiake janë të mëdha. Shkak sipas banorëve është bllokimi kolektorëve. Si erdhën ishte dalë nga dalë, pas andaj filloj breshëri. Filloj breshëri, pas andaj filloj që aty lartë tek rruga, erdhi komplet në bushkë, vendi këtu, si fillim, pas andaj vazhdo beranda iku. Se mbaje do të me. Mua më përre të parë më ka në dhuru. Me këtë si që ra, mua më përre të parë. Kusë aji në cepë pare, aji e ka ere tretë. Ja nivelluj. Në dhe i fërgoj herë, ka në mërgoj, e gjithë në shtëri barkës. Me televizora, me tërë, që të thunë. Qëtë në ujë është të. Dëmtuar do lapi mati robeve, është dëmtuar lavatricja, soba, divanët, ke kanapet, divanët,
edhe karigët. Karigët e mira më prishën, edhe frigoriferi. Ishë më ti prijashtë, ose kisha frikë brenda të rinja. Do më dimojnë, se di, qeveria di. Veç dëmeve në Banesa, në disa fshatra, u përmbytën tokat e mbjella me grur. Drejtori i zhvillimit rural në bashkinë e Kuçovës, Nazmi Sula, thotë se janë dëmtuar 10 hektar. Dëmi më i madh është bërë kultura e grurit. Në masën 100%, në një sipërfaqe, vetëm në fshatin Perondi, rreth 60 hektar. Dhe në fshatin ma gjatë, në një sipërfaqe, 50 hektar. Në Goraj, 45 hektar. Kur fermerët prisnin që të makazinonin për një javë, sepse gruri është në fazën e korjes dhe të shirjes. Si dhe në kulturën ardhis, që dëmet pothuaj se janë të 100%. Kultura ardhis nuk ka ngelur me asë një gjethen mbi bimë. Pas 3 vitesh munges Partizani kur urzohet me titullin kampion. Të kuq fituan kampionatin shqiptar të futbollit në javën e fundit, teksa mposhtën 2-0 të Utën. Triumfi në kampionat jep kualifikimin në Champions, ndërsa përfitimet kalojnë shifrën e 1 milion eurove. Trofeun e titullit kampion është afruar dhe presidenti Demi. Për herë të 17 në histori, Partizani ka fituar kampionatin shqiptar të futbollit. Skuadra e Kolelës u shpall kampioni Superligës në javën e fundit. Grupa të kampionatit për të 17 herë në historinë e tyre. Nga 2019 që ishte... Fitoria 2-0 ndaj Teutës i dha trofeun skuadrës së kuqe. Pas 3 vitesh munges, Partizani rikthehet kështu në majën e futbollit shqiptar. 48-49. Titut e parë, 54, 57, 58, 59. Një fest e madhe në arenën e Demave, ku për herë të parë stadiumi ishte me kapacitet të plot. 4.000 tifoz ishin pranishën në një moment historik të skuadrës së tyre të zemrës. Vendimtar ishin Rapaj dhe Cara, që shënuan nga një gol për secilën pjesë. Mes fushori zhbllokoi sfidën në minutën e 39, duke e dhënë zemër skuadrës së tij. Pavarësisht tentativave të shumta, Partizani arriti të shënonte golin e sigurisë vetëm në minutat e fundit të sfidës me Tedi Carën. Partizani e mbylli kështu kampionatin me 67 pikë pa Ajsa Tirana, por renditën të parat fal përballeve direkte mes tyre. Triumfi në kampionat i jep kualifikimin në Champions, ndërsa përfitimet kalojnë shifrën e 1 milion eurove. Giovanni Kolela është i lumtur për fitimin e titullit kampion. Tekniku pranoi se besonte tek titulli, por bënte lojra fjalësh për të ulur presionin në skuadër. Ndërkaq, për drejtorin Olsi Rama, ky titull ishte plotësisht i merituar për të kuqt. Feste lojtarve të Partizanit vijoi edhe në dhomat e zhveshjes. Futbolistët i ndërprenë intervistën trenerit Giovanni Kolela duke bërë pjesë të festimeve. Ndërkaq, tekniku ishte shumë i emocionuar pas fitores të titullit kampion. A i pranoj se ka bërë lojra fjallësh, ndërsa theksoj se ka besuar të titulli kampion, por gjithmon ka kërkuar që të heqë presionin nga skuadra. Kemi pasur shumë momente të mira dhe jo të mira, por duhen menaxhuar këto situata. Në janar ishim jo mirë. Shumë nuk besonin se kjo skuadër mund të fitojë, sepse në shumë vite nuk ka fituar shumë titujt, dhe me këtë doja që me loj fjallësh të mbroj lojtarët. Tekniku italian pranoi se do të ketë ndryshime të vogla në skuadër, por pjesa më e madhe e grupit do të ruhet pasi janë edhe nën kontratë. Ndërkësh për drejtorin Olsi Rama, ky titull ishte plotësisht e merituar për të kuqt. Jam 120% i bindur që Partizani ka merituar këtë titull dhe ka merituar edhe më parë dhe pa diskutim që, domethënë, edhe vetë lufta sportive e këtij kampionati ka treguar që në fund fitoi ekipi që ishte më i mirë. Rama shprehu edhe dëshirën më të madhe që ka si drejtori i Partizanit. Ëndra ime është që të shoh stadiumin gjithmonë plot si sot. Ajo është gjëja më e bukur, të jetë një stadium i plot dhe të jetë një fest. Ky është suksesi dhe kjo është ajo që ne presim, domethënë, nga ekipi, nga tifozëria dhe nga të gjithë. Fitoria 2-1 ndaj Erzenit nuk i mjaftoi Tiranës të fitonte kampionatin. Bardhë e bluturën ditën të dytët për shkak të ndeshjeve direkte me Partizanin. Për zëvendës trajnerin Sebino Plaku, skuadra e tij është kampione për shumë faktor. Tirana shpresonte për një hap fals të Partizanit për të fituar titullin kampion, por një gjë e tillë nuk ndodhi. Bardhë e Blut bën detyrën duke fituar 2-1 me Erzenin. Skuadra e Orges Shehit mori pikët e plota në transfert, duke ju kundërpërgjigjur Partizanit, por u shpallën kampion për shkak të ndeshjeve direkte, të cilët të kuqt kanë fituar dy prej tyre. Bardhë e Blut shënuan të parët me Axhiu në minutën e 36.
Një fest që zgjati shumë pak. Zero me një Tirana. Zhbllokohet. Pas 3 minutash ishte Ademi ai që vuri baras peshën. Crossingi në rrezikshëm zonë dhe në fund ai top që shkon rrit. Ilirid Ademi. Ndeshja ishte e luftuar me Erzenin që tentoi të shënonte golin e fitores që do t'i siguronte play-offin, ndërsa Tirana kërkonte ta mbyllte me fitore sezonin. Në fund të takimit Abaza i shënoi duke i dhënë fitoren Bardhebluve, por që nuk mjaftoi për titullin. Nuk arriti dot Baza. Për zëvendës trajnerin Sebino Plaku, skuadra e tij është kampione për shumë faktor. E dinim, domethënë që nuk mund shkonte më, domethënë për te gjithë mundësive që kishim ne. Të pak të në fokusum të ndeshja jonë që të mbyllim si kampion, po themi, sepse vërtet jemi kampion për shumë faktor, edhe fakti që jemi me pikë barabarta, edhe me përballje direkte, kjo na bën që të ndihemi me vërtet, edhe të pak të në edhe për pjesën e supportit e për tifozat, ishte i detyrim. Tirana nuk e uroi Partizanin për titullin kampion, ndërsa postua në rrjetet sociale një foto të ekipit me diçiturën Lavdia e qytetit, shpirti pamposhtur. Pavarësisht festës, disa nga futbolistët e Partizanit kanë treguar për Panorama Televizion emocionet e titullit kampion. Ata ishin mjaft të lumtur që e mbyllën sezonin me trofe, ndërsa pranuan edhe vështirësitë që kishin gjatë këtij viti. Për shumë nga futbolistët e Partizanit, ky ishte trofeu i parë në karrierë. Bruno Telushi ngriti lart titullin kampion të Superligës duke kurorëzuar sezonin me të cilin kishte ulje ngritje. Për televizionin Panorama, kapiteni foli si kampion ku tregoi emocionet e titullit. Normal, ndihemi lumtur, krenar për Partizanin, krenar për tifozët e Partizanit. Ishte një titull i luftuar, titull që të shijon shumë edhe ndihemi. Nuk dua të flas fare për kundërshtarët. Ne patëm besim deri në fund, luftuam deri në fund. Fati që me ne, Zoti që me ne dhe mbështeti më të mirët. Rinaldo Rapa ishte protagonist i sfidës finale të Partizanit, teksa shënoi golin e parë që i dha zemër skuadrës. Jam shumë i lumtur edhe që shënova edhe që ndihmova ekipin dhe më në fund arritëm të dilnim kampion, gjë që i përgëzoi të gjithë çunat që e kërkonin me ngul, edhe më në fund i arritëm. Ishte i vështirë, normal kishim ato pengesa gjatë rrugës, por që shqyrë i kemi kaluar me sukses edhe ndeshjen e fundit që fituam. Jera kampion pra. Për Valentino Muratën, fitimi i titullit ishte një ëndër e bërë realitet. Normalisht është një emocion shumë i veçantë pasi ka qenë një ëndër që fëmijë e imi ata ngre këtë titull dhe më në fund e arrita e bëra qëllim vetes. Normalisht është një Ashtë i gëzim, si them, dy fish, pasi dhe kemi rivalizuar fort me ekipin e Tiranës dhe ato kanë komplimentat e veta, sepse na kanë dhënë të afër gjithë kampionatit. Alban Hoxha fitoi titullin e dytë me Partizanin. Gardiani ka marrë pak minuta këtë sezon, por sipas tij nuk ka vend për zhgënjim. Normal që të fitosh trofe është kënaqësi e madhe shumë. Është trofeu i dytë që fitojmë. Shpresoj që të vazhdojmë këtë rrugë, sepse ekipi është, grupi është, çdo gjë është në shinat e dura për të dalë shumë vite rresh kampion. Ja, i zgënjur, jo. Këtë e kemi folën me klubin që në fillim, sigurisht Recep ishte momentalisht më mirë dhe do lunte ai, kështu që nuk kam të gjithë. Ke Partizani. Pas fitimit të titullit kampion, Bekim Recepi shpreh se është njeriu më i lumtur në botë. Një për këtë titull të fituar. Ja, për momentin jam, mund të them, njeri më i lumtur në botë, duke parë se si shkoi edhe fillimi i sezonit për mua. Mendoj se durimi edhe puna, normal respekti ndaj shokëve dhe punonjësve në klub, i falenderojmë pa mas atyre që më kanë përkra, për edhe atyre që nuk më kanë përkra, se për kundrazi më kanë bënë më të fortë. Elion Sota tregoi vështirësi që kishte Partizani në këtë sezon. Ka qenë shumë e vështirë, sidomos edhe javët e fundit u bë akoma më vështirë se nuk kishte më në dorën tonë, në thjesht do të prisim që edhe kundërshtarë të gabonin, po e dinim që edhe thjesht do të tregonin durim se kishte akoma edhe disa ndeshje për të zhvilluar, kështu që me durim ne bëmë dhe punën tonë dhe arritëm. Nuk mund të mungonte në ditën historike të Partizanit asish kapiteni Eneo Bitri. Në thëmë drejtë më duke së isha në fushë, si për e tora në fushë me qunat dhe sa ka në zbit në avion i ka matë dhe stadium. Qështë i sukses dhe Partizani është normalisht është grupi, i cili ka bërë një kampionat të mërkullushëm, me emocionet dhe me oshilacione, me gjitha bashkë, por që
Shqyrë zotja kanë arritur qëllimin që shpallën kampion. Në javën e fundit u përcaktuan edhe skuadra që do të shkojnë në Europë dhe ata që mbjetojnë. Kështu Vllaznia siguroi vendin e 4 duke lënë pas Laçin dhe Teutën. Mbjetesën ka siguruar Kuksin, ndërsa Erzeni shkon në play-off nga kategoria Rabylis që i bashkohet Kastriotit. Fest kishte edhe Vllaznia, jo për trofe, por për kualifikimin në Europë. Shkodranat siguruan vendin e 4 pas triumfit 2-1 ndaj Bylis. Skuadra e Sedoskit mori pikët e plota në Ballçë, duke arritur kështu objektivin minimal të Vllaznisë. Shkodranëve duhej një përmbysje në transfer për të marrë fitoren. Vendasit kaluan të parat në avantazh, por Jonuzi dhe Latifi përmbysën gjithçka. Vllaznia mbylli sezonin në vend të 4 me 50 pikë, 2 më shumë se Laçi. Kurbinasin poshën 3-0 Kastriotin, por triumfi nuk i mjaftoi për të shkuar në Europë. Egnatia, që kishte siguruar vendin e 3, u mund nga Kuksi 1-0. Veri Lindore morën pikët e plota në transfer duke siguruar mbijetesën. Skuadra e Allaçit u rendit në vend të 7 me 45 pikë. Në play-off shkon Erzeni, që u mund nga Tirana, ndërsa Bylis i bashkohet Kastriotit në kategorinë e parë pas disfatës me Vllaznin. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në faqen tonë zyrtare të internetit panorama.com.al. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.